Nga Lesha, lideri historik i Partisë Demokratike Sali Berisha ka deklaruar se demokratët kanë arritur një fitore të madhe pasi kanë kthyer qytetarëve shqiptar opozitën e vërtet. Ish kryeministri Berisha ka theksuar se pavarësisht censurës dhe deklaratave të bëra nga Jurikim nga shtatori i vitit të shkuar deri më sot, demokratët nuk janë dekurajuar. Dështuan sulmet e egra të qeverisë ndaj kësaj lvizje. Dështuan deklaratat e përsëritura, edhe të guvernatores, e cila ja çdo lloj marrveshje ndërkombëtare dhe kombëtare, në çdo hap transishëm që bënin, do të bënte një deklaratë për të dekurajuar ju. Dhe ne arritëm në të drejtën tonë, sot të jemi një opozitë vërtet e Shqipërisë dhe shqiptarve. Berisha ka vlerësuar proceset e mbajtura në Partinë Demokratike gjatë kësaj kohe, ndërsa ka akuzuar Lulzim Bashën se ka zhdukur votën duke ndjekur shëmbullin Edi Ramës. Dhe që nga viti 2009 aty kryetari i partisë nuk bëhet fjalë të votohet. Por mos harroni se është partinë pushtet. Tragjike ishte se këtë rrugë ndoqi ish kryetari ynë. Votën e përjashtoi, e manipuloi. Dhe po shkonim drejt njësimit. Po shkonim pra, po shkelmonim mbi interesin më jetik të këtij kombi nër më të lashtit, por që e ka nevojë jetike demokracinë. Teksa ka theksuar se perëndimi dhe integrimi në Bashkimin Evropian është e vetmja aspiratë e Shqipërisë, ish kryeministri Berisha ka parlamentuar Edi Ramën të mos tentojë ndryshimin e këtij kursi, pasi do të përballet me revoltën e qytetarëve. Mos gabo, ta lvizish qoftë dhe 1 milimetër, se drejtimi ynë është vetëm Europa e Bashkuar, vetëm Bashkimi Evropian. Po dikur nuk do mund ta spostosh as drejt Beogradit, as drejt Stambolit, identitetin dhe dignitetin e shqiptarve. Shqiptari do jetë shqiptar në të gjitha kohrat, në vokacionin e tij perëndimor. Berisha ka akuzuar qeverinë Rama se i ka detyruar qytetarët shqiptar që ta braktisin vendin, ndërsa ka shtuar se të rinjt do të jenë në fokus të qeverisë së Partisë Demokratike. Dhe kjo është zgjidhja.